Gözlem rayime, cismonla heş yet kakır kur. Nga Sufjan ibn Abdullahu radiallahu anhu transmitohet të këtë thënë. Thash, o i dërguar i Allahut, më thuaj për islamin atë për çka nuk do të kem nevoj që të pyes askend përveç teje. Tha, thuaj, e besoj Allahun, pastaj vazhdo me ngulm në këtë. Kjo zemra ime, gjithmonë në heshtjet ka kërku.